pastrie de trie de trevites, de cușicoi matopamie, de rinis, democrat, që tolen për mbysur atë sistem të urryer, dhe pastrie de treviteve, Partia Demokratike duhet të ishte vërtet alternativa e besushme për të qeverisur, është në një farë mase, por nuk është e organizuar ashtu siç duhet me problematikat që ka gjatë këtyre 2 viteve. Nuk është për të bërë analiza ashtu siç tha ju pak më parë, po vetvetiu ne vemi tek analiza për shkakun pse kemi arritur deri këtu. Dhe shkaku i vetëm është ndërhyrja brutale e majorancës dhe e kryeministit Rama tek opozita, duke përdorur pushtetin dhe të gjitha pushtetet në një drejtim të vetëm, vetëm për të shkatëruar dhe për të mtuar opozitën, duke gjetur pikën e dobët dhe pikën më të rëndësishme, duke bler kryetarit e Partisë Demokratike dhe duke përdorur atë gjatë 8 viteve të opozitës si fasad dhe duke katandisur Partinë Demokratike në një situatë vërtet të vështirë. Kemi 2 vjetë që Partia Demokratike për piqet lufton, është në petej dhe ka ecur shumë për para për të ngritur në nivelin e tur të një opozite dhe unë kam bindjen e plot që në ditën në vazhdim, javët në vazhdim, Partia Demokratike do të konsolidohet akoma më shumë dhe do të jetë alternativa e vetë me qeverise, alternativa me besushme për kryetarë shqiptar, për arsye se e kemi dhënë këtë shembull në 2 herë qeverise gjatë këtyre viteve, dhe mos të harojmë asnjëherë që Partia Demokratike ka qenë ajo që ka bërë arritjet më të mëdha në këto 33 vite pluralizëm dhe demokraci. Hyrja në NATO është merit e qeverisjes Partisë Demokratike dhe kryeministit Berisha. Liberalizimi i vizave është merit e qeverisë Berisha. Dhe janë, këto janë dy nga më kryesoret dhe të prekshmet që janë siguria e vendit tonë, që jemi të sigurt tashmë në aleancën e Atlantikut të Veriut dhe lëvizja e lirë e kryetarëve shqiptar, që pavarësisht se tashmë është hyrë në një rutinë dhe një gjë e zakonshme, por të kthehemi disa vite pas dhe po të kujtojmë radhët e gjata në prambasada apo ikje turma të kryetarëve shqiptar në mënyrë të palishme në përfit e vendit tonë, atëherë vërtet do të kemi një vlerësim të veçantë për periudën ku ka qeverisë Partia Demokratike dhe ky vlerësim kthehet dhe në besim për një qeverisje tjetër të nesërme nga Partia Demokratike për arsye se ka dhënë shembull pozitiv në këtë drejtim.